E tonë, qëka të shkon nerva të burat shqiptar? Më shkon nerva, unë falë të shpëfoli, se shumica jam të martune, edhe i këqyrin grat e huja, doqë. Qëto po thamë, që ajo më shkon më nerva, se pëse për burë për ti për merë një gru, kurse të donë nana, nana të donë gruna, ma tjesë për donë, për që ta për këqyrit i tira gra, se si i lumëtur me grunë taune. Ku si i lumëtur me grunë taune, unë për vitin unë së martune me dikanë se ma donë baba. Po unë e du të me dasht, e para pik, do të unë e burin të me dasht, tani ma dasht nana, se shka më vynë kusë ma do nana ku në këtë duone. Atëherë jëmë gjithë mund i pa lumëtur. Lumëturia është ma e mira në jetë, edhe ti s'mur shpukan i lumëtur ku ta do nana, gruna më ti ju. Që jam shka njërëva. Faleminderit shumë. Nëse këshë mbet pa pare në gjep, pas një pare në gjep, qa këshë bo? Kisha shku në shqitore, kisha thonë, a donë, a kam me punu për mu t'i shka? Pun, edhe në Kosovë mu kanë pun ki balë, hu ku nuk dush me që më falë se po thamë, ku je, atë një jam su gjinja me që për Gjermanisë paret, unë për veti jam për 14 vjetë që punëtore, ku jam kon 14 vjetë, kom punu të plakat, ja kom fshi banesen, ja kom fshi shpijat, kisha pas trupë, se jo? Ajo punë normale, së kur tjera të punë. Do me thonë, kishe punu, nëse kishe metë ma pare, kishe kërku punë. Kisha punu.